Gjelza Kulgeci u lind më 23 janar 1978 në Prishtinë. Ajo është modele, këngëtare dhe femër tashmë shumë e suksesshme. Gjelza është diplomuar në drejtimin juridik, ndërsa në vitin 2001 mori në New York diplomën për fashion design. Gjelza Kulgeci është një nga ikonat e bukurisë kosovare, një vajzëre që me një ambicie shumë të madhe zgjodhi që t'i bëjë të gjitha, të prekë së cilën fush pak nga pak. Lirisht mund të thuhet se ajo deri më tani ka eksperimentuar shumë dhe në secilën prej projekteve të saj ka rezultuar e suksesshme. Gjelza Kulgeci është njohur në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni dhe kudo ku ka shqiptar. Befasia që Gjelza i bëri publikut ishte përmes klipit të saj të parë muzikor të quajtur si Kleopatra. Paraqitja e saj me këtë këngë mori shumë kritika pozitive, por si duket muzika nuk ka qenë ndonjëherë qëllim në vetvete për Gjelzën. Meqense ke mbeti kënga e fundit që ajo realizoi, edhe pse u pa në për disa videoklipe të tjera si mysafire e kolegëve të saj. Gjelza, me sharmin dhe guximin e saj, u bë pjesë e një prej show televiziv më të pëlqyer në Shqipëri. Ajo përgjigj pozitivisht ftesës së showmanit Ardi Xhebrea për të qenë bashkë prezantuese në programin e tyre javor. Gjelza Kulgeci mund të quhet me plot gojen vajza që i bën të gjitha. Sigurisht, diku profesionalisht e diku e shtyr nga pasioni. Ajo ka ditur gjithmonë të menaxhojë me sukses çdo etapë të jetës së saj. Edhe kur mendon që t'i hyj politikës, e një karriere tillë nuk është diçka e papritur, pasi babai i saj është tashmë një politikan i njohur në Kosovë. Ndërsa, për të ka ardhur krejt natyrshëm edhe eksperjenca në kinematografi, dhe deri me tani ajo numëron disa role si aktore protagoniste. Nëse do të vazhdoni më tej, lista do të bëhej edhe më e gjatë. Por kjo për Gjelzën është e gjitha dëshirë për të qenë një femër e kompletuar. Edhe aktrimi, edhe të shkruarit apo kënga, mbetën sërish çështje pasioni për të. Pasi vendin e parë në gjërat serioze të jetës, vazhdon ta mbaj modelingun dhe dizajnimin. Me shumë knaci, dhe mirë se ardhi e Gjelzës, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta në këtë ambient shumë të bukur, me lule, kështu të këshim kombinuar dhe ti. Të dyja, diska e me kombinuar dhe me ambient. Po shpresojmë që kemi një sjell, një bisedë këndshme gjithë atyre që po na shohen, atyre që kanë simpati Gjelzën, për se cilën fush të saj që e ka sfidu vetën. Po, zakonisht kom qef me njës bisedat me misafert, me i këthy shumë rapa, me fol pak për fëmirin, në mënyrë kronologike. Qaj është edhe ma interesant, se këto tjera të veshmo i bim edhe. Ma interesant. Po du edhe shikues pak me informu se si ka qenë Gjelza si fmi, ke qenë e lasë. Jo, në fakt, endë më përmendin, ashtu në ulpion, që kam qenë fmi shumë i gjallë, njëjtën ko kom bo probleme, po dyqysh probleme të lezeqme, ta shadin gjithë mund të tua dokën të lezeqme. Kom qenë fmi shumë kureshtar, edhe mendoj që mas shumë të me këtë kureshti në temi lodhë kuptohet për në temi, sa që babi jem gjithë mund ka thonë që kur po flaj pi dokët bota krejt e tina. Kam qenë shumë e vogël edhe shoqënia jam më anë menë se gjithmonë kom organizu shfaqe, gjanat të ndryshme, hala pa shku në shkollë edhe platën vë shfaqeve kemi fitu, se i bëshim ato si bileta edhe më ishim fëmit më ardhë atë në hymje, më ullë në për shkollë, pa gujshin dy banka atërë që shkanë qenë, bile me ata dy shokët mi, një shoqe Mimoza Hoxha dhe Fetin, kam u taku tani më basë këtuet në diqka pozitë, dhe të të kemi rrujtë shëshnim prej, dhe të ata i mbaj men prej bebe kur kom qenë, prej vogël, jem rritë me ta, edhe kemi rrujtë shëshnim. Të regon pak për këto shfaqet, cili ka qenë rolë të organizativa, kja aktrua, i kom organizu, ja kom dhonë si cilit rolin që ka me bom, kom odërum, Feti ka bo, ka qenë gjithmonë fëmi shumë elastik, ka bo gjimnastik e tjera tjera, Mime ka pas një rol të aktrimit diqka, unë edhe kom këndu, dhe thot, jëmë fut ku ka pas nevoj, kështë që i kom botanat.
kështu edhe lidere në atë pjesë të shfaqjeve. Ty u dhon, ty u dhon role të tjerëve. Tregove pak që i ke pas ato sherrat e lezetshme dhe ke pas lasdrimin e lezetshëm. Ato i kom pas deri vonë, po po tham kur në kombo diçka në problem të madh. I vetmi sen që ka qenë është pak i rrezikshëm për mu, ka qenë ajo që kom qenë shumë kurështore edhe më ka pëlqy me mushty dhe me meshkuj e që ka qenë është pak rrezik për vetë fëmiju në vogër, kështu që a kështu mi bo dam tjetër kujt, apo kom qenë shumë e dëgjushme, kjo në ka qenë që aja kurështja pak e madhe. Tregom pak për antarët e familjes, më ndaj vlezërit? Po, po, i kom dy vlezër, mamin, babi ka ndrujet që tani gati 5 vite, s'ka motra, për vajzat e tezës ma zavendsojnë kështu motrën edhe shoqet që me të vërtet i kam shoqet shumë të mira, që shumë shtirë me pas shoqet mira në ditë sotit, edhe ato ma zavendsojnë kogja motrën. Apo motrat. Motrat. Edhe me dy vlezret ke qenë gjithmonë ajo qika në shpe që o dasht me të përgdele, apo nuk është që ka pas shumë dalime aty? Vlezrit i ka mosh ma të mdaj. Njëri është 6 vite e ma i vjetër, tjetëri 3 vite e gjysë. Më kam për gdhel, po njëtë në kohën e kom pas atë ndjenjen që duhet më shty me ta. Gjithmonë kom dasht me bo gjana që i bojnë ata, me lujt futbol, me qenë afer shokve tënve, shu që edhe ata kanë qenë cilët më kanë duru shumë. Por që normal me kohën, pas shumë viteve, ato gjana normal që janë eliminu. Ok, qasim pak për shkollën filore edhe të mesmën. Temperamenti jam nuk ka ndryshu, kështu me thonë, temperamenti jam gjithmonë ka qenë i gjallë, edhe ajo ka vazhdu bile-bile edhe në fakultet, edhe tash vazhdojnë, jam si jam tip temperament, mirë po i kam edhe ato momente që jam shumë e qetë, këtë më varët. Në shkollë fillore njëjtë më kujtojnë shumë arsimtar, një ndërta është edhe Nagje Buqinca, nana e Gjerit. Kom qenë njëjtë lidere, është dashtë në zënësat, jo në atë aspektin me më dëgju, por aty kom pas jafë në organizu, edhe nëse së më kishin zgjedhë, më kanë zgjedhë. Po, më përgjësi, më kanë ndasht edhe në zënësit. Kom qenë nështë atë tip që nështë e kom bo atmosferën ashtu. Në shkollë fillore e kom pas një mësuse që kom dasht shumë në shkollë Hasan Prishtina, se pasaj e pa ta ndru shkollën, Hanife të Lakon, një mësuse që shumë e kom dasht. Edhe ajo më ka duru shumë, njëtën ku kom qenë zonë se shumë e mirë, por që kom pas dëshirë me eksploru shumë qka. Në shkollë të mesme kom qenë një të rebele, kom qenë një tip që profesorat bile kam pas probleme mu po dhonë me ta, se profesorat në gjevë dhe dollë, si do mas e në konsideru si profesora shumë të rëndë, edhe mu nuk më kam pas bashkë në sytë mirë, kështë po e thamë, pak edhe me fajtimin, po tash nuk du gjithmonë me dinë, ne zakonisht e mbrojmë vetën, thojmë gjithmonë kam faj tjetëri, mirë po edhe profesorat kam pas faj për shumë arsye, po cilat nuk do t'i fjeki tash, që ka dhe që është tjerë politike. Unë, në fakt, kom qenë njeri që gjithmonë e kom mbrojt për shambull Bleronën. Nëse Blerona ka qenë e heshton edhe profesori është cilë ketë, si do më dhe shkollë të mesme në atë ko, krejtë shkollat kanë qenë për shtëpia, ka qenë e vetë nga gjithë dhe doda që ka qenë shkollë që ka shku në shkollë të regullë. Edhe profesorat me të vërtet kanë qenë shumë rigoroz, bile pak si tepër. Unë e gjithmonë kom qenë ajo që duhet me ngritë zanin edhe me mbrojt Bleronën se unë jëmë djelza, apo këtanë. Por, unë ma vone këmë kuptu shumë qëka që disa profesora nuk më kanë pëlqy edhe nuk më kanë simpatizu dhe për gjana tjera. O lidhe me qështje politike, simpatia të këto ani, por që ato i këmë kuptu shumë vonë. Kom qenë rebel, nuk kom qenë e pa disciplinume, nuk kam qenë atë aspektin e pa edukume, por gjithmonë e kom gritë zanin kur e kom... Kemë ndu që është du diçka shumë e drejtë, e me të vërtej, tashë kur e këthaj filmin, jem shumë e sigur që e kom pas me drejtë, si dëmas për këtë ko, disa dhe nga profesorat në shta dhe ishin dënu, por edhe ishë dashë mu dënu. Por që faljë zoti që është koha moderne tani edhe, në fakt, kur pishojmë të gjerime një YouTube e këtu, po isha që ende egzisojnë gjana tila, për fatë keqë, por që duhet me ngritë zanin edhe mësë me heshtë, mësë mi toleru. Ok.
Ok. Cilat kanë qenë disa prej aktiviteteve që djelza i kanë dërmarë tash në shkollë filore ose të mesme, në qoftë shfaqje, qoftë për ditë shkollës, din me pazit po, në shkollë filore, sidomos për atë anën artistike, në dita shkollës, ose ndë një dita flamurit e tjera, tjera, gjithë mund kom qenë pjese korit apo e shfaqjeve, por që unë jëmë rritë me një situatë dhe ndryshe, unë dhe gjenerata ime, ty nuk t'ka raja. Demonstratat e ndryshme, e kështu që edhe pse shumë e rej, kom organizu klasën, apo edhe në shkollë, edhe me ik prej orës mësimit. Ka raste kur për shembull kom organizu, ka qenë një situatë kur na gje buqincën, arsimtarën tonë të Shqipës, e kanë largu nga puna, edhe unë kom qenë një ndër ato vajzat, mësë me thone vetëmja, që kom organizu këtë klasën me protestu edhe me dalë mësë me u futë në sen. Ka qenë një ndër ato kështu që e maj mendë dhe me të vërtet ka qenë jo situatë e letë, se në atë kohë me njëherë unë bljatë ke policiat, njëke, nuk u konë, hajtë se si për fmi, po kështu këgja ka qenë një situatë e randë. Edhe sigurisht që kur i kujton këto momente të tilla, jam shumë e sigurt që asnjëherë nuk i bjem pishman edhe nuk thua pse e kom bu këto. Jo, absolutisht jo. Për kundrazi ndihesh krenore për këtë këto. A ki pas në një lëndë që hiç nuk e ki pëlqy? Në shkollë fillore i kom dashur gjitha lëndë, se i kemi pas arsimtarët e mirë dhe thonë që nxënësi e dënë edhe lëndën arsimtari që është dënë me ta futën qef. Kom qenë shumë e mirë në fizikë edhe në kimi, edhe në matematikë besa, e në shkollë të mesme e kom urejtë fizikën, nuk e kom dashtë heqë fizikën. E në lëndë tjera, po thamë, më ka shku biologjia, më ka shku gjutë e huja, më ka shku krejtë, po fizikën nuk e kom dashtë fare. Matematikën arti këto, po fizikën nuk e kom dashtë fare. Për pos kretë këtëre iniciativave të shumë ta në aktrem, në moderem, në rolin e avokatit, po, të imbrosh tjerët. Ajo është e fundit, ajo është struktimi e kështu që ndalëm. Kretë këto, për pos këtëre, djelza, dim që ka qenë dhe vazhdan me qenë e bukur. Edhe, po ma mërmendja që komentet tila ke pas edhe prej në të kohë prej shoqeve ose në kohën kur djelza zjedhet edhe mes dhe të regoma pak këtë kohën prej komenteve të njerëzve të familjes. Po tash, këtë fëmit me ndoj që rritën me ato fjallët e bukra, të pak të unë në kështu me ndoj. Këtë fëmit rritën me fjallët levatuse për familjarve, që është shumë e mirë, sepse fëmiu t'i jep një vetëbesim. Edhe unë e mendoj që duhet më rritë fëmiu me fjallë levatuse. Normal që më rritë për rrethet, më kanë lastu me fjallë të bukra, të mira, tash nuk po i ceki se më doken shumë rënë, me thonu, adin në ato fjallë që mi thonë. Mirë po ka qenë shumë interesante që kom qenë shumë e vogël, më kanë pirë edhe në darsma, edhe pse absolutisht si kom jo, po kanë qenë këjshi tymjeve tjera, më kanë pirë në darsma thjeshtë për me qenë ai fëmiu atë si zbukurus, po njëtë në ku kom fitu dhe prea saj. Kom qenë shumë e vogër dhe më kujtohet kur shko isha afer nusës edhe pasaj atat familjes të kojshive, filan fisteku që nuk e njësha, veqë u përzisha, se më thershen, i kom da shumë nusët, edhe më që ishin deri posh me marë diqka edhe mi dhonë që ishin ato adetet, kur vjen ai buri me marë, mi dhonë diqka ati një faculet, edhe unë kur japësha faculetën, ata gjithmon t'ja ishin pare. Edhe më shish muja, e së më doke shumë interesant. Kështë që kom fillu me fitu të fysha të herë. Të firë ma herët ashtë për dasma, je i lirë. Pasaj, po thamë, kom organizu shumë gjana, e pasaj kjo pjesa e misit, ka fillu në atë kohën adoleshentës, nështë tamë me 14 vjetë, ashtë të qysh kretë vajzave, ju hem vetë janë qefë, kanë dëshirë me qenë modele, aktore, tjera, tjera. Edhe më kujtohet gjithmonë Edi vllau im, e ka pasur shoqet shumica për tyre kanë qenë modele, edhe gjithmonë një mpërzim e to që demek edhe unë me qenë si ato. Edhe pësa të shumat vjetra, por është e vërtet që kom gënyu për vjetë, nëse i kom pas 14, unë e kom thonë që i kom 16-17, edhe më kam besu gjithë, se jem do ka shtu shumat e pjekur. Edhe në momentin që e dim në vitin 95, e pam edhe vedo në momentin kur djelza kur orzohet. Aja ka qenë Miss Gushte, jo Miss Kosova. Miss Gushte, okej. Është edhe Miss Kosova në YouTube. Po ato e pash vëtëm kështu sekuencë kalim të e, ka qenë Miss Gushte. Edhe për pës në dështë anëgjyrës të flokve, ose pak disa detajeve tjera, s'kim ndryshu. Gjyrës të flokve edhe kur gjë vetla që i kom të holu pak, tjera tjetër kur gjë. Tjera krejt njëjtë, vazhdojnë me qenë. Kur ishe këto momente, a tu
atë që shumë duk, ose atë e kësha bu këto pak më ndryshe, ose t'isha vesh më ndryshe. Po, jo, si t'je pove, 95 në qëfar veshje ke, se ku e në që tash, edhe tash mundet me qenë in, edhe është in, a i fësani i pamuk t'i ngusht t'i barë dhe. Jo, nuk kisha bot diçka që tash me këshyrë se në fakt besëm që asë nuk i shikoj, ato gjirimi kur i shikoj më gjenë shumë mirë, më këthen, edhe pse ka njërë ndokë që ka ndodhë që tash. Kur të këshyrë ka ndodhë shumë ko ma herët, nështë ta ka përmi, jo nështë ta, po ka përmi 17 vite, edhe më duke të se ka ndodhë tash, nuk është që kisha ndryshu diçka. Absolutisht jo. Se cila kohë e ka pas ato të vetën, ashtu atë lezetin e vetë. Gjithak ato veset që i përmendëm si fëmi që i ka pas djelza, vazhdoj me i praktikue dhe kur u bo edhe me ma shumë vjetë, kur e kaloj fazën adoleshentës. Më thonë e dim që në këtë punën e aktrimit të kemi po në atë pjesën kur ke organizmu shfaqje. Dhe më thonë gjitha ato që ka djelza i ka bo si fmi, arriti me i bo edhe si një vajzë e pjekun. Po mendoj që ai karakteri si fmi nëse prend nuk të cenojnë atë lirin, mendoj që edhe si rritur të njëta gjana kemi i shprej, të pak të në kemi i shprej. Unë gjithmonë e ceke që deri sa është njëri i ri, është mirë me provu shumë qka. Me provu, me i prejkë gjanat edhe atëre është për qka je, karakterit, për qka ku pështatet më mirë. Arti është diqka një botë shumë e gjanë, por që unë kretë, tri gjithmonë i kom këshilu. Arti mërë si diqka si një profesion dytësor, si diçka të lezeqme, mirë po mësu pështetën ta në të ardhmen që me jetu ngaj, sepse mund është edhe mund të shpëru. Jo vetëm tek ne, është gjithë kënë botë, edhe në botë është shumë shtirë me dëpërtu, si në aktrim, si në muzikë, pa më varësisht talentit a e kja jo, është shumë shtirë me dëpërtu. Por që, po themë, njëtë në kohë të epë një knatësi shumë të mirë, artin, përgjësi të epë knatësin është një dashurin vetit. Klasim pak për kohën kur djelza vendosit prek fushën e aktrimit në veçanti. Edhe të regoma këtë pjesë, sa ka qenë dhe vazhdojnë me qenë për ty rëndësishëm aktrimi, sfidat ndoshta që i ke kalu gjana që i ke mësu në për rolet e tuja? Aktrimi, në fakt masi që më gjithë mes Kosova 96-ën, e krem kryozio i pa telefonu babit që mi atë regu projektin që ka qy shtetë. Edha e pat e mërtu atë rolin, ka qenë vetëm si emër kështu, që i bojnë ashtu për skenar. Edhe kanë koment, pëmënejën taku, edhe unë absolutisht asë e kom pas, nuk e kom pas diqka naj dëshirt madhe për aktrim. Po, aty këtu me bo, nështë anaj shfaqja, qka, po jo për film, nuk e kom pas ndë një dëshirë, si shumë njerë që shprehin atë dëshiren. Po që, kur e kom pas skenarin, ma kanë të regu, është cek që kam u gjiru dhe New York, kam qenë shumë e re, 7.000 vjeqare. Pa ta pranua të rallë, edhe pëse më ka do këpa kiranë, se une asë një herë, asë një orë të aktrimit nuk e kom ajtë. Gjitha ta ishin profesionist, ishin student, si Dona Qosja, Adhorin Demi, Faruk Begoli, një ndër aktort më të mbajtë që kemi pas. Edhe, në fakt, e kisha atë vetëbesimin që mëj me bo, por që prap e kisha ato si në rallë kër e ledzësha ishë pjesa ku duna me qajtë, ku duna me qesh, ku duna me lujtë këtë rallë, këta vajzën e dashuruar, anë në ishte pak një fa ndjenje që shka me bo, bile e pjesa për me qajtë më doke pak e randë, por që në fakt ato e kom bo mas mirëti. Që i realizove krejtë këto? Me ndihman e krem kryozijot dhe Faruk Begolit. Tash kur po këthejmë rapa, po thamë nuk e dija që shkom realizu këtë rolet, këtë ato pjesë i kënë me gjiru, tap, si të lujtë. As pak nuk kom pas, nuk kom guru, nuk kom pas marë edhe pse kretë rrugova pa të mush me pejan, me patën ardhë se kanë kuptu që po bo gjerime dhe kretë ajo pjesu pa të mush edhe kretë njërës të këshëshën. Tash të njëtë në ko dashke me kajtë, njëtë në ko me kështu duke vetja pak si jo normal, adin se unës isha mësu, asë nuk isha pas ku asë me larguat marën që thonë, më liru. Por që ka shku mirë, interesant. Tash kur i këthej atë pjesë tjetës më duke të thonë, wow, po e gudzim shme kom qenë, po mosha e bënd vetën. Edhe nuk ta mori mendja me vazhdu me qenë më aktive në këtë fush? Po edhe të ma kishmar mendja bleron edhe aktor që jënë profesionist,
të regon ku janë. Ka projekte, ka talenta shumë të mdhaj që është edhe gjynabile mja në zonë veni që thonjë, por që nuk përkrahën. Për film, unë e di që shumë regjisor thonjë që njëtë në konë, nëse ki një detë mirë, mund është edhe me pak pare me kriju një film apo diçka, po prap dhvy një bugjet, dhvy një përkrahje. Edhe po tisha profesioniste, qka, mund është me bo një film, dy, edhe me qaqë, nuk është që prodhohet e na tje dhe teatrin e din, sa është aktiv. Nësë ndo një herë, me shpresën më atë ma dhe që kishin me ndryshu gjanat në vendin tonë dhe me fillu me u investu më shumë në fushën e aktimit, filmit, në përgjithsi, a du t'ishte rikthy djelë dhe ndë një film? Po në faktu riktheva me dashuria bjeshve të namëra dëb, mirë po vëtëm kështu si ndoshta projekti momentit, por jo më marrë me të intenzivisht. Rruga e më është këtë dika tjetër, edhe është diqka që është një punë që e du, e dashuroj. Këtë pjesën e artit gjithmonë e ko marrë si diqka që po e bëj për momentin, me më dhonë dashuri edhe knaci. Jo më më bështetën ta që njësër më më bështetë, sepse gjithë ne punojmë edhe për një një jetë mira, që ashtu. Kështu që jo më më bështetë që aj mu me më dhuru anën materiale. Normal që diqka aty këto tash ne fitojmë, mirë po her pasere, ato bonë her pasere. Po besoj që njëjtë ndodhe edhe me muzikën. Muzika ka qenë pomë. Edhe si këngëtare, një videoklip që sot shumë u buna nërvës që smujta me zetë në YouTube. Të më kishe të regu, ta kësha pru DVD-in. Si këngëtare e marë për moshës 6 vjeqare, në për këtë e ki pas si fëmija, ato e në ma interesantë, ki pas gjirime në YouTube kur kom qenë vëtëm 7 vjeqare, 6-7 vjeqare, ki mujtë ato sekuenca mi marë, edhe të akordeve të Kosovës që kanë qenë shumë interesante, akordet të Kosovës kanë qenë viti 90, kur kanë qenë akordet e fundit, pa të mknu me Flutra Gërmizën, e në akordiata, në emisionet ndryshme, i ki pas në YouTube. Po dash me pyt, po kjo ka qenë ma shumë si befasia, po? Të ishim befasia, përshen, ka njëre duhet me pyt për me dalë befasia ma e mirë. Gjabi e ka ditë, për nështë ta nuk e këto, për mdo këtë është me qenë. Si kemi këtë. Kështu që si fmi jo marë me muzikë, kom qenë në karë, kom qenë të mësusja Pranvera Badivuko, mirë po nuk është një profesion, pasaj si rritur i kom incizu një 3-4 kongë, po kanë qenë kongë të projekteve, jo që unë më marë me muzikë, me shku dhe me knudikon. Nuk është profesion që nuk i pështatët karakterit tim as pak. Për me qenë këngëtare dhe me dalë, me këndu që shlypët sëtë, absolutisht nuk i pështatët karakterit tim. Tash nëse dojna me fitu pare, dojtë mi pasë edhe gjana tjera, kështë që në mendoj që nuk jam për këndim. Po, me kënu kështu në shëshni, live këngë të vjetra i kënoj shumë bukër, më pëlqen me këndu kështu, po thëmë, për ndo një projekt televiziv apo diqka t'il, po ju mu marë me këngën. Nuk është profesion që më flanë mu. Së për dija kështë e këndu, së ta është shkurt në esen. Jo, që ta është se zonin diqka. Kom kënu më rajtë deri bunë. Diqka të marrin. Ta është të e bukëshë si të shtata. E dhe nëse dëshysh. Mirë që si jam të mamë këngëtore, se me njerëm këshin thonë që ta është fofëllë i ra. Ose është edhe ajo arsia tjetër. Pikrish për që ta nuk jam bo këngëtore. Sepse për me qenë këngëtore, ti duesh me këndu kur edhe publiku danë. Jo, po folim për me qenë gjithmonë disponim, e tash, për me këndu, onë, duna me qenë shumë disponim edhe me kënu prej qëtujt për ime. Jo me aktru, nuk di me aktru kër këndaj. Thjesht du me kënu prej pejtë të shirës të madhe. E kështu s'kisha dit, ashtë me Anisa, adin, nuk di. Po e zojmë që jeve që eftu. Po, pak grep të shkesët. Okej, ma kujto pak uon e si Kleopatra. E, Kleopatra ka fillu shumë interesant. Ka qenë ajo koha 2003-ën kër organizike zgjedhja mes Kosovës. Edhe unë e kom qenë pjesë organizimit. Edhe u pata taku me Mebli Krasniqen edhe bënëm një ide diqka qysh me bo se këtë ajo ngjarje, këtë ajo spektakl me 12 aktor në skenë është zhvillu për aktorve të atrit, edhe gjartë një ka qenë live, edhe ato përmdo këtë dikone ki pas, po në atë kohë RTK-ja e pat transmitu. Po kretë senzacioni ka qenë që ka qenë ajë gjartë një live, edhe ndajme është transmitu që ajo, jo kush u zgjedhë mes, po që ajo gjartë një, që është qujtë Kleja.
mo dhe vjesha i patëm bua ati gjatë, ne patëm bua pak edhe hajgare, kështu. Ka qenë shumë interesant se me flaka Dona është dalë në skenë dhe kreqë ajo Kleopatra, një farë lloj shprehje feminizmit. Ka qenë interesant edhe nga jo, pasi që njerëzve ju ka dokë shumë diçka ndryshe, na ka ardhur ideja që me bëhet edhe klipin. Klipi i cili është zhvillu me të vërtetë në Egjipt, se shumica kanë thënë mos janë chroma key, mos ka montazh, edhe është bërë në Egjipt, bashkë aty te piramidat, kanë pas aktorë si Dona Chosen, Adhurim Deme, në shumë të tjerë, po ka qenë për me një farë dhe klipi si loj filmi, minifilm që dhonë. E që shumë dëmë që e ke hekë prej internetit? Kom dasht me kryu një faqe tem dhe gjitha klikimet, krejt gjirimet, i ka pas disa besforti që i ka gjitha gjirimet, jo vishtë mija për përmdo këtë krejtve, që one me të vërtet për do gjirime që mi ka dërgu, jo më gëzu shumë, edhe përshëndesin besfortin. Kështu që, kur të bëj faqen ti me që të më kishe të regu, po thonë ta kisha. Është shumë interesant më pa e farë. Po besoj që kjo puna e faqes të mos jetë për një kohë shumë gjatë, po të kemi mundësi të shohim edhe. Po, ka dhe gjirime tjera të miris, edhe besoj që nështë ta mbrenda vitit, mundet më buaj e faqes. Okay. Prej Kleopatrës kemi kuptu që djelza si shumica prej njerëzve, që e dim që friksohen shumë prej gjatëmi të kam fobi, kemi kuptu që djelza nuk e ka gjatëmi, po jo. Apo ndë një fobi tjetër? Po, e kam fobi njerës hipokrita. Ato i kam hëpë këto, po bej pak hajgare. Nuk di, nuk kam do një fobi kështu që... Nuk kam, jo. Nuk më ka ra, ka shumë gjana që i kom provu, zakonisht njerës frigohen për lakësis, apo prej ujet, apo jo, asë njërë nuk e kam, gjitha këto i kom provu. Kështu që nuk kam do një fobi, jo. Okej. Në flasim pak për organizimet e bukurisë dhe aktivitetet e tuja në për këto organizime. Përmende dhe ma herët që ke qenë organizatore, ke marë pjesë në për shumë eventet të bukurisë, duke ndihmu kështu vazhdimesht që një japë për parësi dhe një japë mundësi vajzave të reja që të vinë edhe në pozitën e ju i ta provojnë atë ndjenë. Qëfar ndodhe për largimet të ndë? Pse nuk e kemi sot djelzën aktive në këtë pjesë? Po tash, na jena në televizion, po të ishim kështu vetë privatisht, nështu ta, jo përshka kështu hezitoj me i thonë gjana troqë, sepse njihem si tip që jam direkt, po ka njëherë jam do gjana që thjeshtë jam ftohë për këtën organizimeve, është diçka që nuk bëhet mënyrë të mamë profesionale, nuk përkrahet nga ndo një institucion që ishtë dashë, sepse misi duhet me të përkrahet si shtetë dikon vene tjera. Edhe thjeshtë diçka nuk ka qenë, nështu ta dhe me moshën, edhe nuk është që diçka më ka tërhek. Ndoshta e kisha bëhet ardhëmën, kur e kisha di që e kam një ekip profesionist edhe kanë me shku gjanat ashtu si që duhet. Qka kuptoj me ato si që duhet, është pikë spari mu zedh një valë që e meritan. Jo vëtëm që do këtë mirë, po dhe një valë që ka kvalitete, e cila me të vërtet prezenton njërën më të mirë që kur të prezenton njash me të bo zemra, ashtu bëm, edhe mu gëzu. Pa më varsisht ta fitona jo, nuk është të rëndësishme, po thjesht me të prezentu dikush që ki me punu me ta. Të pak të me punu 5-6 muj para se me prezentu vendin diku njashtë. Nuk është diçka që me të vërtet më ka të rejtë. Absolutisht nuk jam në ato rjeva, absolutisht asë nuk i kom shiku, asë jënë konë shumë jashtë këtënve gjonave. Kështu që nuk di me thonë për këtë, apo të qka nuk di. Okej, trasim pak për djelëzën si tip më emocional, kështu ta. A je emocionale, apo imban gjonat në vete, qoftë probleme, qoftë regon pak? Për zakonisht njerëz emocional i mojnë gjonat në veti. Unë menoj ata që bujnë drama ma shumë ma këtërojnë se sa që janë emocional shumë në vërtet. Unë menoj që njerëz temperament në fakt janë shumë njerëz emocional. Unë jam njeri emocional, jam njeri që prekem, diti kontrolojnë djenjat, shumë mirë, nuk qaj, edhe pse jam shumë tip emocional e dhimshme, mirë po nuk qaj. Nuk mund është me më patu qajt, nuk e di dhe nuk më kujtojt kër kom qajt. Kështu që di me i kontrolu në djenjat, apo di me i majt në djenjat për veti. Kjo është ajo. Që nuk është e mirë, por që jam tipi tjilë.
Nuk është e mirë, po, jam ashtu. Cilin prej veseve ta komplimentojnë shoqëria dhe cilin ta kritikojnë, thonë gjellë si krejt mirë veç që ta më se bënë, ose je që shto? Që jam drejt për drejte, ma komplimentojnë edhe ma kritikojnë që jam drejt për drejte. Por me shok edhe shok, po. Dhe më thonë, normal që... Pik me dy teha. Kur je drejt për drejt, ka njerë mund është, ju ka njerë, në fakt, njeri drejt për drejt mundët me qenë edhe arogant, është lidhët me arogant. Mirë po, prap me ndoj që njeri drejt për drejt, normal, tashune nuk mujtë ju me t'i thonë gjana të roqë para këtë njerëzve. Ti du t'me zgjedhë dhe momentin, vendin, dhe të kohën. Sepse nëse unë t'i thëmë diçka, ndo një kritik para tjerëve, atëre nuk është që unë po e thëmë për t'mirë. Ti është po e bëj për me për ullë ty. Kur kam diçka me thonë drejt për drejt, ta thonë vetëm kur jemi vetë, nuk ka shansë para dikuj tjetër. Vetëm nëse jemi shoqëni shumë e afërt, që një jemi gjithë, ajo. Dhe të thonë të dyja që edhe ma kritikojnë, kështu ka një herë, edhe njëtën ko ma lavdrojnë. E ta është ndihesh ma mirë që ta komplimentojnë, a ta kritikojnë ta? Po gjithë më njeri njëtë ma mirë kur ta komplimentojnë, pa më varësisht qka është ta edhe, nëse e gabim prapë pëlqenë, adin vetëm kush e pranon. Por që unë mendoj që njerës e drejt për drejt janë ma të mirë. Thash, nëse zgjedhë kohën edhe vendin kur e thua ta. Në falem pak më herët që për pas gjyrës tjove dhe vetullave, djelza nuk ka ndryshu, nuk ka ndryshu falë tipareve tua që i ki, por edhe në aspektin e ndërhyrjeve kirurgjike. Ende asgjëm, por... Ende edhe më i me thonë kur. Kur. Me një vendim të prera. Ljarkovish me pas ndo një aksidente, shpresoj që ato nuk kemi me pas asona si as kërkush. Nuk është që jam kundër njerë që dojnë me ndërhyjt diçka, sidomos femrat, gratë, nanat, po sa qërisht. Mirë po që me ndoj që gjanat natyrale jenë ma afatgjate, edhe nuk e rezikua njëtën. Zi, tash nuk po e thamë ato që më do këtë budalaki, se nuk du me thanë. Është të drejtë e gjithë kujtë, të shire gjithë kujtë për më do këtë bukër, gjithë kush ka drejtë për mundi mirë. E di që shumë psikologë thojnë është më mirë me intervenu, sepse personin dihet mirë e tjera tjera. Mirë po, a thua ndihet për një me mirë, sepse ajo nuk është e përjetëshme, që ka do që bënë. Qoftë silikoni, qoftë këto filera, qoftëshin gjana tjera. Nuk e në përjetëshme, mas 5 vjetët ti prap ki mundi ju mirë me vetën të ande. E që kam do këtë shumë interesant pasaj, disa njerë që edhe bojnë shumë këto intervenime dhe thoi nuk kemi bo. Kjo është diçka që me të vërtet pse ki nevoj me gënyu. Te ke funit është mirë mi të regu dhe vajzave të reja që e ki bo dhe pse e ki bo. Nësi e në pëndjesh ma mirë është shumë okej. Nuk e... Unë apo te nuk kemi zotë për mi të regu dikuj që ka me bo, në normal që vajzës time një cëri kësha thonë mësë me bo, isha mundu mi adhonat vetëbesimin e plot që mu kone knaqen me vetën ashtu si që është, mi investu në gjana tjera. Po që të pak të në ata që i bojnë, kur te pyt blerona, unë e di që është i intime, po ajo është diçka që shihët, si tash unë me thonë jo, nuk e kom dru në gjyre në flakve, është diçka që shihët, sepse jonë fotot, jonë gjitha ato gjana. Po është interesant edhe me të regu gjitha ato dhimbje cilat kalohën pas aty në vendin intervenimeve. Kështu që ato që i bojnë... Po e di që po e thu këta se e din që ka rras dhe tila, po ta më bështeskë. Po e di se nuk ka shansë mësë me pas dhimbje, se ka dhimbje. Doktorat të në tjetër qka, po e vërtejta atë diqka tjetër. Na shuim rase që edhe në Hollywood, venin që matë shumë të janë ma profesionist në këtë aspekt, mirë po ka dështime, po e rizikua njëtën për me i fry të pasmet apo për para, nuk ndoket me të vërtet, si do mos vajzat e reja kur pibojnë, gratë i toleraj, sepse gjatë lindjes mundët ndryshimi trupit, tjesht dojnë me ndryshu me bo pjesën tjetër ashtu si që kam pas. Po vajzat e reja disi dyshush nuk di, ndoket absurde, se vajzat e reja në vetë bukra, linja është vetë bukër, edhe për atë gjithmonë kom thonë, vajzat e reja, vajze reje dhe në 30 vjeqare, nuk është 25 edhe u kryta, është du të me bo. Gjynasht me bo, se po vrehen, po bon këtë një ftyrë, nuk është asë njona unike. Klasim pak për mediat edhe për raporte në djelëzës me mediat, qofta to të shkruara, qofta to vizuele.
gjatë këtyre viteve, ke qenë prezente edhe në rolin e prezantuesës, ke qenë prezente edhe në rolin e mysafirit, si që e sonte, shpesh herë emryt është parë në përbalinat revistave të ndryshme, të portaleve të ndryshme, ndonjëherë për diçka të vërtet, ndonjëherë për diçka të shpikun, si e ke menaxhu krejt këtë periudhë? Nështë që e kom pas fatin që jam rrit me gazetar, përshkak se babi jem ka qenë njeri që ka qenë qendër vëmendjes, edhe familia ime ka qenë në qendër vëmendjes, ai përket medjave, jam rrit me atë frymën që okej, po e shkon këtë rrugë, dush me ditë edhe me menaxhu, mës me të prek, edhe nesër me shkruj diçka për ty, gënjeshtra, edhe pse gënjeshtra fort nuk ka pas, ka pas kështu zbukurime e krejt, po faleminderit, kështu që pe gazetarëve, gazetarë mi qujë, se unë mendoj që gazetarët nuk japin lajmet pa vërteta, gazetari është një person që duhet me hulumtu diçka dhe me prezentu, me plasu të publiku sanin e vërtet. Ata që shpikin, ata nuk jenë për mu gazetar, është njerë që pretendojnë me qenë gazetar. Kështu që i kom menaxhu shumë okej, tashë o bo dhe sa vite mo që është diçka që nuk i marrë me emocion. Në të nuk ka pas në të një lajmë që ka ditë me prek ose me thy emocionalisht djelëzëm? Jo, me thy emocionalisht jo, por që nëse ka qenë diçka ose është deformu fjale e një intervist, për që ata i du intervisat e drejt për drejta. është deformu, se qëre ka njerë intervisat din me ndru kohen edhe kur je në gjerime, ta prej një fjali, një fjale edhe ndronë komplet kohja. Nuk e një fjallën tënde. Tash njerë zëshojnë e thonë, po kjo vetë pas ka thonë qështë, po vetë nuk e din që a këmë thonë para prakesht. Jo, me më thy emocionalisht nuk ka shansë, jo, veç një lajmë, po larko vëtëm një njëri nëse e humbe, një njëri që e du mundët me më thy diçka emocionalisht, një diçka e tilë, po lajmet e këto mujnë për momentin me më bërë nërvaz, dimi me nga gjumë mirë, po edhe dimi me mbrojt vetën e mirë. Kjo është e rëndësishme, me ditë me mbrojt vetën, se ka njerë na i lojmë, thojmë hajtë se s'ka lidhe njerës i din, dëvërtetën, po jo, njerës nuk i din, është ta mundët me ditë Vlerona edhe ajë tjetëri, mirë po gjithë nuk e din, Kosova sa do që është e vogël, është edhe madhe, për të keqe ka njerë shumë e madhe, kur dojnë me marë atë fjallën, kështë që duësh me ditë edhe mi demantu gjana që nuk jenë dëvërteta. Ka njerë edhe pritanë, thu hajtë pelosis, pja prishi vetit pushimin, apo diqka, po që jo, me më thy emocionalisht jo. Dim që sidomos kove të fundit, gjëja kryesore që si pas gazetarve të cilët punojnë për portale edhe revistat ndryshme, është jeta private, amatejet intime. Unë asë një portal nuk e kam kështu në Facebook. Në Facebook kam shumë njerës, po gati gjithi një, kam shumë gazetar, po shumica për tëmë vjen për një me gazetar, edhe nuk isha dhe portale që shkrujnë, vishka një e këmë thotë diko shua e pave këta, e pave ta, një ditë kishin publiku edhe një buk ma herë që e kisha bo një buk, edhe unë e këmë qitë për recept, për Facebook, për shoqni tem, e kishin qitë bukën aty, edhe më dukë shumë interesant, dajmi. Edhe këto lojmet që une me qenë se isha, se pune këmë fundi fundi, duna me hy me kliku, janë lojmet të cilat ose janë foto, u zoomat kjo me këtë, ose u nda kjo prej kësaj. Për djelëzën nuk kemi pas shumë gjanat tila. Po, une nuk jam për atymve tipave që edhe unë edhe te, me ndoj që jemi vajza urbane dhe nuk kemi nevoj me shku në mall për me dalë me dikon. Nëse dalë, dalë edhe në diqka pozije, dalë edhe në aneks, dalë edhe dikone nuk i do këtë njerëzvi interesant. Adin kur i do këtë interesant? Kur shkojnë edhe më shefësh, atëre normal që të shetë dikosh një foto dhe thak edhe ti masin a thu nuk po e njaf, edhe tash njerë zonë me të regu që ti po e njaf i lanë fisikin edhe e bojmë publike, por mendoj që ti kur delë, na që të më Prishtin krejt njihemi me zveti, edhe më kështë dokë shumë, sidomos tash, hajtë edhe në atë moshën e rinis, po tash me dalë edhe me dalë me dikon më sheft. Që që nuk jam pratim vetipav dhe gazetarve nuk i duk në interesantë, nëse diqka që nuk e bën më sheft, apo me thonë, jo, nuk di qka e në lidhjet, nuk më pas kur lidhje, është pak absurde, si që thonë shumë njerës. Më imi kuptu 15 vjeqaret, 16 vjeqaret, po jo, vajza që i kam për 30 vjeta, po jenë, me thonë, nuk më pas kur lidhje, është pak, është e qudeshme, një cikto operimet. A është në lidhje me dika, djelë të momentalisht? Po, unë jam lidhje me dika. Po, jam lidhje. Okej, ku gjatë?
Nuk është edhe shumë e gjatë, po është kohë e mjaftueshme për me njoftë personin. Okay. Kështë, edhe pse kur nuk është kohë e mjaftueshme, se ka njerëz njerë kështu të na ndrojnë, sidomos me shkujt i kemi pak kështu ndrojnë moment, por që është kohë e mjaftueshme për me njoftë një njeri sa është dhe sa të përshtatet. Cili është një virtut që e ki picked up të një mashkull? Picked up për të keq? Jo, për të mirë. Jo, për të mirë. Përgjësit e njerës, tash po thamë, me thonë kjo puna sinceritetit e sane për me është o bo pak... Me mujtë mu përshtatë mu, nuk jam të piletë, këta po e pranoj, është virtyti ma i mire, qëka është ashe e mu përshtatë, është shumë e kompliku me e zgjasim. Thjesht me më kuptu, me qenë shak pikës pari, shak. Edhe ajo është, në fakt, fati ma i madhë. Për para pleqë kanë thonë me gjithë fatin, unë këmë thonë fatin, që ka i bjen me gjithë fatin, po tash me kuptaj, se me të vërtet është fat nëse njëri njësër e gjeni partner që të kuptan, e ki me të vërtet partner tjetës, po tash sa kemi me pas fatin, tash ta shohim. Unë e gjithmonë jalo shumë gjana dhe zotit, të pak të nashtu duhet mi alon. Okay, krejt me kismet, normal. Po da, kismet e njëri abon edhe vetit, mirë po që kur nuk i dihet, jeta është e gjatë. Okay. Martesa. Qka mendoj për martesën? Qka mendoj për martesën, edhe kur dhe të kemi, ta shumë s'po foli kur, me tonë që të mujnë që të ditë që të vetë, po? Po. Për afërsesh, Dani. Une jëmë tip që gjitha gjanat i planifikaj. Edhe falë zotit, deri tash, këtë gjanat më kanë shku si që këmë planifiku. Edhe kam edhe data që nështëta nuk bëm edhe unë data. Martesa e këto janë data që, por që qka menoj për martesën, tash une nga pozita e juristës, duna me thonë kështo, kështo, kështo. Është mirë njerëz më martu, jo, nuk është martesa e me bo darëse me parte, hajde, aden, nuk e planifikoj ashtu martesën, nuk e paramendoj ashtu. Martesa ta mama është kurërzim, apo një diqka që e kurërzan. Por që mendoj që duhet me bo një njeri kur mendon që me të vërtet mundet me që jetën me dikan, edhe që mund është me kriju familje me atë person. Qaj person jetën ko ka me qenë shoki mirë për ty, po dhe ka me qenë babë fenomenal për fëmijët e tu. Kjo është sani kryesor. Kështu e paramendoj edhe kështu e them. Mirë po tash në atë anën zyrtare, pse i thonë femrave kur është zëhun e tjera tjera, e pse i thonë vetës jo, janë gjana shumë të komplikume, por që femra është mirë, shumica femra më kur është zu, me lyp letrën prej bashkëshortit, sepse një farë mënyre sigurot, sepse ligjet po vinë vend vetin. Kështu që kjo është ajë që mendoj. Ku me ditë tash që ka mujnë me mëndu me shku kur kërë të gjojnë ta. Po jo tash mujnë me thonë qëre kjo, tha hipokrite, për i preferam femrat më kurorzu e vetë po thotë kështu, e po tash, kjo është një temë këtë tjetër që zgjatët, pse që shtek, po që për të mirë, ja preferaj tash. Se të shumica njerëzve të na e marim artesën nëse e bën që a darsmën, a shumica për tëmve nuk jënë të kurorzu, dhe thotë qka. Atëherë, qka është martesa? A ka njerë që kanë kurorëzimin, po se kanë bo darsëmën edhe nuk konsiderojnë që në të martumë, se dush me bo darsëmën, dhe që më konsideru pe i njerëzve që i martumë. Alo, egziston këtë fenomenten e. Po du mësë mi mbetë bësh pak njerëzve në Instagram që kanë shkrujt e pas ka pytje edhe komentet. Shumë ta janë fjallë... Qudi? Pse qudi? Po për hajë gara. A bënë më na përshëndetë, okej, pytje... Këto komentet njerë që për duke shumë bukur, për shëndesim shumë, cilin e cilësën momentin më të lumë të rjetës tënde, ka shkryt Reneta? Ka shumë momentet lumë të ra, që lidhen me etapa, momente kur kom qenë fëmi që kanë qenë shumë të lumë të ra, momente të adolescentës, momente si rritur, ka shumë momente, por gjitha ato nështë ta lidhen me familjen time, me prind të mi. Ta shumë ndalë vëtëm të një moment, mdoko që tash i me zbërë që këti momenti tjetër. Por shumica momenteve kanë qenë ato të fëminis. Kam shumë nostalgji për fëmirin time. Edhe shpeshën bjen me vetur, me frekuentu pjesën Ulpianës, që e du shumë, jëmë rritë në atë lagje, edhe qerdhen fatosat.
me njëherë pytja për martesat, kur është e vetën të martume? Është data kur e planifikoj familjen, por datën s'pi e thëmë. Tash, ka disa që thujnë, hej, ka dalë se tja datë nuk unë është me planifiku se varët për Zotit. Po, unë e di që Zoti mje që fare jam, edhe di që edhe këtë plan të fundit, nuk po e thëmë, ta man puna, se pas taj vinë planet tjera për familjen, mirë po, këtë planin ta quajmë për me pa vetën të kompletuar, e kam datën, po ato nuk po e thëmë se për njëme mundet me t'ingu t'ashtë si naive, me thonë dikosh, ua, që kjo është data, po nuk është edhe a largë, po nuk është edhe me njërë që t'ashtë, jo. Okej, okay, cilit vend kishe dasht me jetu pas Prishtinës, ka shujt Nora? Hala, kom jetu New York, e du New York unë shumë, edhe shkaj shumë shpesh New York. Nëse ka fjallën për vendet Kosovës, pra Prishtinën nuk di, nuk me para mdu vetën dikon tjetër. Po nanën e kam të Prizrenit, printe mi, dhe me thonë dashurin e kam fillu në Prizren, Prizren kom shumë familjar, nështë ta kisha mujt me Prizren, me ndru, pasi që është edhe ofër dhe Prizreni është për mu vendi më i bukur në Kosovë, po Prishtinën, Prishtinë e kam zemrën. E, këto e dim që bile pak ditë më parë ta lexova një status që ishe me Arianin një foto, diçka, s'm kujtohet saktësisht. Po e di që e përmend shumë shpesh edhe tregon që në vërtet keni lidhje shumë fortë me Prishtinën. E du sa. Ki rrinë edhe ndonjë shoqe në shkollë. Po ma bën garant dikush në ai pytje, në ai kurse po mjeka. Po, me thonë drejt me shoqe, apo me vajza, fort nuk i kom pasi target timin, mu ka ndok target shumë i letë. Zakonisht më kanë sfidu me shkojt. Ndoshtë apo thamë që jam rrit me vlezër, edhe gjithë mund kom dasht, kom thonë femrat janë aden, ma turta, edhe në fakt s'kom pas nevoj me femra fort kështo. Por, ma shumë me shkojt, i kom re. Kur e kilun këtë zanohet? Kur kom fillu me një në pubertet, kom fillu pak me lonë, te kuptan. Osa shumë pytje, ta man po du me i ledzu, po a je mirë në kuzhinë? Shumë njerëz e din që jam shumë e mirë në kuzhinë, pregadit shumë mirë, edhe këto e kom të regu edhe të gjeri. Dyherë që kom qenë të gjeri. Po, edhe gati edhe më vjen mirë që gjeri tash e ka marrë një recept, ka qenë e recepti japonez, e ka marrë për liber që tash ka me publiku. Me recepte, po më duket me 300 recepte, ka me bo një liber. Shëdha e do tjetë pjesë edhe receta jote. Vilza, kemi kalu kohë gjatë minuta bashkë, më vjen shumë keq që i metët. Sakt, në radhët e gjysi, ku më thonë atë, në jem për ndryshe njeri që jem shumë i sakt, me minuta i kam krejtë senet, edhe në dhejtë e gjysi, ku më thonë atë, më vëmë pritë portë edhe sakt po jam. Edhe unë të kom thonë që në dhejtë e gjysi përshmëndën kështu që... Perfekt, dhejtë, kura live s'ka sen ma të mirë, si do më sukzova që është edhe jashtë. So, kisha një frikë që kina me qenë mranda, se dikush më tha që është mranda gjirohet, po që është shumë mirë që ke jashtë. Unë kalova shumë mirë, po më vjen shumë mirë që i fëllëm disa gjana që unë ndoshta nuk i kisha dëgju ma herët prej teje në prej intervista tjera. Falinderit që u përgjigje pozitivisht. Ta e përgjigje ide interesant, shto. Me bu këtë intervjiseve me vazhdu, po me qenë barem një orë, po me qenë diqka, e ka pas këtë emision që diqka armendi, po me qenë diqka, me qenë komat. Thjesht ju me fustana, me qenë diqka, o me pijame, o me trenerka, o diqka dhe me zgjatë pak ma shumë. Dhe kishtin me të vërtet emision shumë i mirë. Thjesht me folë për jetën të ndë të kalumën edhe atërë... Ama me folë si në shpejt, që shpulleme, që shemi vesh. Se mas pari me këtë sa me të vërtet diqka, ambienti ke shumë i rahat shumë, po u të shumë në spik prishi këtë, ati kishin që të mbirë. Shuma mirë dhe ma lezat, shumë të kishku edhe ty, edhe atëhere edhe musafiri kishpru edhe gjirime kam pa fond, edhe unë edhe garant shumë tjera, ato video për para që jënë konë, që jënë shumë interesante dhe jënë, me të vërtet edhe njerëz atëre shumë kishin kesh me ato gjirime, për një me kishin kesh, jo kështu vishë me najtë adë. Po të premtoj që herë do kur do kam u realizu kjo dhe misafirja e parki me qenë te. Unë e po të premtoj që kam marrë dhe me plët kaseta me vete, edhe hej menagjere dush me marrë musit adhe ashtë ide. Gjësysh, kam shkrujt ato idea dhe koncepti djelza e realizoj me mundësi blerona. Falim dirit e dashur edhe njerë shumë që ishe sënë të këto.
Po e përmbyllim këtë intervist, duke falindru edhe njëherë, edhe djelëzën, por edhe gjithë juve që ishet shumë aktiv në Instagram, në RTV 21, disa prej pytjeve që po ata mund si i ledzovat e tjerat, në qovë se ka ku djelëza gjatë minuta ose ditve tashme mundet me i hy, veç me i ledzu të pakten, ose me u përgjirë ndonjanëm prej të në marketing, shkojmë dhe kësejme me njëherë me 21 gradë.